Urime, kjo është shenja e vetme e horoskopit që do të gjej dashurinë e jetës gjatë verës. Vera është tina emocioneve të reja, e aventurave, periudha gjatë së cilës të gjithë zhvishemi nga problemet, stresi, lodhja dhe shkryemi njësh me detin. Diellin flirtet në një bar, në një mbrëmje të tjerë. Me pak fjalë, vera është tina ku çdo gjë ndryshon dhe sigurisht që yjet kanë parashikuar një vërtet të këndshme për këtë shenjë. Kështu që lidhni mirë ripin e sigurimit dhe lejoni veten të përfshiheni nga ndjenja fantastike pasi vera do t'ju dhurojë dashurinë që ju keni kërkuar prej kohësh. Luani. Yjet din gjithçka, megjithatë në rastin e kësaj shenje duhet të falenderoni planetët për ndryshimet e reja në jetën tuaj në çift. Bashkëpunimi i Diellit, planetit udhëheqës së Luanit me Saturnin dhe Marsin do t'ju ndihmojë të gjeni më në fund dashurinë e vërtet. Të gjithë ata që kanë dalë nga një marrëdhënie afatgjatë, nuk duhet të friksohen nga rreziku i dështimit apo të qenit në lartësinë e duhur për të provuar emocione të reja. Do të ndiheni gjatë gjithë kohës të mikluar dhe joshja nga personat që ju rrethojnë. Do të ndiheni gjatë gjithë kohës të mikluar dhe të joshur nga personat që ju rrethojnë. Si dhe më në fund, do të mund të gjeni ato që kërkonit prej kohësh. Muaj korik dhe shtator do të shoqërohen me flirtime dhe eksperienca të reja seksuale. Yjet do t'ju bekojnë me energji të reja kozmike që do të tërheqin vëmendjen e të gjithëve. Në ndryshim nga lidhjet e mëparshme, marrëdhënia e re do të ngjizet edhe nga një kimi intelektuale.